shumë kohë më parë, në mbretërinë Elirios. Eli, e cila ishte burimi të gjithë qenieve të gjata dhe energji për ta, shpërtheu, dhe më pas erdhi një kaos. Pasi Elirios u stabilizua pak, filloi pushtimi i demonëve. Energjia e Elit u dobësua ndjeshëm, kur priftëresha që mbrote një nga El Shards u rëmbyllë. Ne filluam këtë udhëtim të gjatë për të shpëtuar priftëreshën dhe për të hequr çdo prani demonike në Elirios, në mënyrë që të sillim ekuilibrin në botën tonë. Lëviz! U të qonë mendja kështu që të luftosh për një sulm para prak? Nuk e mendova që do të kishim kaq shumë të lashe. Ne jemi të rrethuar. Mos u shqetëso, kjo nuk është asgjë për ne. Përgatituni. Mos vallë ta kuptuan sëmet e mia? Pasi unë bëra gjatë lëvizjet lësh. Ha! Oberon. Nëse do të luftosh, të lutem bëj kujdes me lëvizjet që bën. Faleminderit për ndihmën, Ivy. Më duket se demonët e kanë pushtuar krejtësisht këtë qytet. Dreqin, këta demonët e malkuar nuk kanë fund. Bëj kujdes. Me shumë siguri, ata kanë qenë duke pritur për ne. Do më thënë ishte një kurth? E po besoj se është më shumë se kaq. Mendoj se është njësoj, si ajo që na tha miku ynë udhërrëfyes gjithashtu. Të gjithë ju, prisni edhe pak. Ne duhet të përgatitemi. Ha! Të gjithë ata janë shumë të dobët. Ka demon kuto që ne shkojmë në këtë qytet. Unë e dija që në fillim nuk ka njëri më të fortë se Elesis. Unë duhet që ta kaloj këtë sprov tani, që të bëhemi fortë si ajo. Vetëm me forcën brutale duhet bësh. Mos u tregoni si frikasak, po tregojeni veten tani në këtë moment.
Keni dëshirë pak që ngri humori ju. Ai është Viktori në fakt. Ai po udhëheq demonët në këtë zonë dhe nuk do të jetë as pak i lehtë që ta mposhtim atë. Pra do të thënë ai është i cili që ka manipuluar mirë këtë gjë. Ndje një forcë shumë të egët demonike nga i demon. Duhet të jemi shumë të kujdesshëm me të. E kuptova. E gjitha çfarë duhet të bëjmë është ta mposhtim atë. Dhe kjo betejë do të marrë fund. Për Viktorin po thua. Besoj se do të arrijmë deri diku Aisha. Unë do të kujdesem për të gjithashtu. Oh, kështu janë motra dhe vlezrit. Për vllajut është përpara teja. Shpejtësi mbres lënëse. Kjo ishte vetëm sa për nxemje. Betejë e vërtet fillon tani. Tani është rrava ime tashmë, merre këtë tani! Ti e vërtet i shpejt, Alosh, por në fakt u mungon fuqia! Dhe kjo është fuqia e vërtet! Koha e lojës mbaroi, tani leto filloi. Jo ka shpejt. Unë nuk të lejoj që ti të rash vëllantin në këtë mënyrë. Dhe kjo do thotë që të marr hak, apo jo? Dhe kush mendon se je? Nëse do të vdesësh, aq keq, atëherë po merrem me ty së pari. Motor, është shumë e rrezikshme. Atëherë ngrihuaj sword, dhe të luftojmë së bashku. Me një tjetër nuk do të ketë ndryshim. Përgatitoni që të vdisni. Si ka mundësi, kjo është e pa mundur. Kë është fundi? Si ka mundësi që unë ka mundur nga një djalë i thjeshtë e pa mundur. A je mirë? Hë? Je përmirësuar te për vllaçko. Gjithçka falteje, motër. Tani duke se gjithçka është marrë me shumë kujdes këtu. Tani çon këmb. Mirë. Punë mirë, vllaçko. Sa e mërzitshme. Çfarë nuk shkon, Nivi? Nuk asgjë. Mos u shqetëso. Duke kaluar këtë shpellë, ne do të arrijmë në tempullin e ujit gjithashtu. Chang, e di çfarë? Faleminderit që na udhëzove deri këtu. Ah, nuk ka gjë. Në fakt unë duhet të jem mirënjohës ndaj jush. Ah, nuk ka nevojë që të na falenderosh neve. Ne gjithashtu e kishim rrugën për në tempullin e ujit. Priftëresha e ujit që mbrojtë tempullin, ajo aktualisht është kapur nga demonët. Ne duhet të shpëtojmë priftëreshën, dhe në këtë mënyrë tempulli i ujit të kthehet në normalitet. Më duket sikur jo djema luftoni individualisht me demonët. A ka ndonjë arsye të veçantë për këtë? Duhet të ketë qenë vërtet e vështirë kjo betejë për ty, Djalosh. Në fakt unë jam pasardhës i familjes Seiker, një nga kujdestarët e Hamilit. Kur demonët pushtuan Hamilin, babai më përposh që ti du luftonte ata. Por në fund u shnërua në një demon. Në mënyrë që ta ndryshoj atë, unë duhet që të mposht demonët dhe ta sjellë Hamelin gjithashtu në paqe. Një njeri që u shndërua në një demon? A është me të vërtetë e mundur kjo? Po, është e mundur, sipas teorive.
A i fidoj duke më sulmuar dhe më pas unë detyrova të kundër sulmoja. Por për fatë mirë ju takova juve të gjithve, djema. Duhet të ketë qenë vërtet e vështirë kjo betejë për ty, djalosh. Në fakt ishte. Atëherë, si mendoni për këto? Le të bashkëpunojmë të gjithë së bashku për të mposhtur demonët dhe për të rikthyer babain e çangut. Me siguri, mund të rikthejmë Hamelin, pasi të shpëtojmë përftërishën e ujit. Kë nuk është ide e keqe. Në rregull, që të mos humbasim kohë, le ta mbarojmë këtë tani. Motra ime duhet të kthehet gjithashtu. Ajo tha që do të jetë në sy vendit ku jemi ne, por e pavonohet shumë. Më në fund u ktheve, pra si të duket gjendja aktuale e Lesis? Çuditërisht është shumë qetësi. Ndoshta ata po presin për lëvizjen tonë. Ë? Mos u shqetëso fare, vllaçko. Ne kalojmë se kush nuk të pengon asgjë për gjëje. Për këtë ti je i sigurt. Ne ti gjithashtu vazhdon të agosh se je vetmi antare nga kalosit e kuq mes nesh. E jemi pra, le të shkojmë në tempullin e ujit. Në këtë vend ku ne po ecim është shumë i lartë. Je shiko hapat e tu dhe nuk do ndodh asgjë. Më vjen shumë keq, djema, por kjo është e vetmja rrugë për në tempull. Çfarë mund të bëjmë tjetër? Kjo është ndërtuar në këtë mënyrë. Le të nxitojmë pak. Elsort. Ë? Çfarë po mendon? Thjesht kur ne të dy po du luftonim kundër Viktorit, un kuptova se kam ende një rrugë të gjatë për të bërë. Pastaj, pasi të kem mbaruar me këtë prof, unë do të ndihmoj me stërvitjen tënde. Kjo do të jetë mrekullueshme. Por të sugjeroj të përgatitesh sepse nuk do ta kesh të lehtë stërvitjen. I ke më mirë plakët? Unë jam mirë, pa merak sepse nuk është diçka serioze. Po mirë, kjo është për shkak se ti je shumë idiot dhe bën mirë të mos vish duke qartë te unë kur të lëndohesh seriozisht. Pas kemi shoqëri. Si ka mundësi? Drejqin, ata spurdhjakët po na prisnin. Bëni kujdesje të gjithë! Ato herë çfar duhet të bëj? Nuk do të lejoj që ty të ndodh gjë. Një njeri misterioz e shpëtoi Ivin nga rënja. A është kjo arsyeja vetme që ti do të bashkohesh me ne? Dhe çfarë pastaj? Ju mendoni se un kam një motiv të fshehtë? A mund t'i besojmë këtij njeriu ne?
ndërkohë që ka edhe rreziqe të tjera ndërsa afrohemi pranë tempullit të ujit. Herën tjetër në Elsor, sulmi kundër demonëve, episodi 2, njeriu i dyshimt. Vazhdoni përpara. Bëni kujdes që të gjithë! Wow! E dia që ata po na prisnin neve. Këte drejt. Prit pa, ku është Ivi? E për sos. Nuk e di se kush je, por faleminderit që shpëtove Ivin. Ju nuk mund të përballoni situata të tilla, sa patetike. A nuk mund përpiqesh të jesh pak më i sjellshëm? Të paktën po sillem më mirë se një grup amatorësh. Çfarë? Pse nuk prezantoheni si fillim me njëri tjetrin? Nuk ka nevoj për prezentime boshe, kapitenja kalorësve të kuq. Unë kam dëgjuar tashmë për ty dhe grupin kërkimor. Atëherë prezentohu tani. Emri im është Edi, unë jam një inxhinier që studioj në Nasoc. Demonët vazhdonin të fusnin hundët në punët e mia, kështu që unë tregosha vigjilent që ata të mos më pengonin. Do me thënë armiku ynë është edhe armiku jotë. Edi, atëherë bashkohu me ne. Ne jemi në një rrugëtim për të mposhtër demonët dhe për të shpëtuar prift të reshën. Elsort, si mund t'i besosh fjalëve të ati kur ai nuk ka dhënë asnjë provë deri tani? E po ai të shpëtoi Ivi, kështu që do të thotë se nuk mund bëjë ndonjë dëm. Që nga mënyra se si flet, ka filluar që tani të bëjë dëm. Nuk e bën njeriu në mënyra se si flet. Çfarë the ti, more debil? E po mirë atëherë, unë do t'ju ndihmoj që të luftoni kundër demonëve. Në rregull. Shumë faleminderit. Ti do të jesh një ndihmë e madhe për ne. Pra, ti the që demonët fusin hundën në punët e tua, apo jo? A është kjo arsyeja vetme që ti do të bashkohesh me ne? Dhe çfarë pastaj? Ju mendoni se un kam një motiv të fshehtë? Meqense kemi një rrugë të gjatë për të bërë, un them më mirë që të prezantohemi gjatë rrugës. Mendoj se duhet të kisha falendëruar siç duhet që në fillim që shpëtove Ivin. Mendoj se duhet të njohë më mirë, Edi. Po, kështu them edhe unë. Nuk e mendoja që demonet du të na prisnin deri atje, ne duhet të jemi më të vëmend që merës tjetër, Elsord. Jam dakord me ty, po të mos ishte Ajshe, më shumë sigurisht do të ishim poshtë rënojave. Oh,
Si një fest magjistare shumë gjeniale, kjo nuk ishte asgjë për mua. Nga këtu shtegu dahet në dysh, çfarë duhet të bëjmë ne tani? Besoj se mund të ketë një kurth për para. Në këtë rast, ne duhet të shkojmë në të dyja drejtimet. Do të thuash që do të ndahemi? Sorry, ka të drejt. Do të jetë disfavorshme që një grupi masi ne të lëviz brenda një shpele të ngushtë. Pra në këtë mënyrë djema, unë do të shkoj me Ivin. Atëherë nuk ka zgjidhje tjetër. Unë do të ndjek motrën. Raven, do ta drejtosh ti pjesën tjetër të grupit? Sigurisht, Elsord. Kristina do vi dhe unë me ju. Në fakt, le ta bëjmë Edin që ta ndjek grupin, dhe ti mund të më ndjekësh mua dhe Çankun në këtë mënyrë. Le të shkojmë, njerëz. Në rregull. Nuk do të jetë aq e lehtë sa e mendoja. Por përsëri, kjo është ajo që e bën këtë sfidë tepër të bukur. Motor, çfarë nuk shkon? A ka ndonjë problem? Hah? Oh, jo, nuk ka asgjë. A mendon se Edi është i dyshimt? Mos u shqetëso, unë do kujdesem për gjithçka. Ti je bërë më i fortë, në rregull. Ah, moj motor, ti gjithmonë më trajton sikur të jem një kalama. E po je vllai im i vogël në fund të fundit, prandaj të tretesh si kalama. Hah. U bë shumë kohë që nuk kam qenë këtu. Kështu që ju lutem qëndroni vigjilent. Unë nuk pushon në një demon këtu për ras. Demonet nuk janë problemi vetëm, djema. Elu do pësua pasi priftëresha e ujt u rëmbyë. Kështu që fatkeci natyrore të qudishme ka ndodhur. A nuk është kjo një parandjenjë? Qve, Kirina? A kino një gjë për të më thënë? A je shkënjyre që e darë nga Elsordi? Unë e shkënjyre? Qfar të lakë shtu? Një vitë me shqetsuar se se i debili të shkaktoj të lashe. Ti e ditë se si akuzën verbërisa e shiko një demon a i. Këtë herë a i është me Elsis, kështu që a i dhe tjetë mirë. Kër a i debili të jetë me Elsis, dojë dhe a i më emocionuar. Tu e tjetin pa ku tëfto që a i të marrë vetën. Pritë dhe shiko, herën tjetër e fika të ku do janë batë nërko që unë e jemë si për i varës. Ha? Qfarë është kjo? Pikërisht për këtë po habitëm. Mendoj se niveli ujt po rritet. A mos vallësh, Çank, Aisha! Ha? Prisni pak, apo dëgjoni diçka? Ë? Çfarë do të thuash? Bëni kujdes të gjithë! O, plako, sa afër ishte! Nuk e mendoj se do t'ishte kaq e rrezikshme këtu. A mendon se kjo është një kurth nga demonët? Ndoshta kjo është sepse Elu bë me e dobët. Për sa kohë që përfitoresha është në robëri, këto fatkeqësi natyrore do të vazhdojnë të ndodhin. Atëherë ne duhet të mposhtim Renin dhe të shpëtojmë përfitoreshën. Po të mos ishte ajo me shumë siguri do të kisha përfunduar keq. Ëh? A ke ndonjë gjë për të thënë ti? Në fakt, po, unë kisha diçka për të thënë. Faleminderit që më ke shpëtuar deri tashmë, Edi. Hë, nuk e bëra për ty këtë. Edi, Ivi, a jeni mirë? Sa i bezdisëm që është. Faleminderit që më shpëtove, Aisha. Ne për pak ishte të nga kapur rrëma ujt. Falërinës që e të gjoj dhe u tregua vigjilente. E drejt.
është kjo pjesë fatkesive të çuditshme natyrore për të cilën Chang na tregoi? Dhe është më e rrezikshme nga se e prisja. Nëse ne shpëtojmë përshtereshën, gjithçka do të jetë në normalitet. Më shumë mundësi, po. Raven. Mos e vrit mendjen, nuk ka asgjë për të shqetësuar. Pritë pak derisa të ulet niveli i ujit. Po sa lart mund të jetë dalja? Ne pothuajse jemi afruar. Duke se gjithçka po shkon sipas planit të re. Por grupi kërkimor është ende në rrugën tënde. Vraj, Skara, nuk mendon se do të humbasë unë apo jo? Ti je shumë paranojak. Por në atë grup është edhe djali i Helputit. Ata do të bëjnë gjithçka që mundën për të pyetur planet tona. Kështu që mos e humb vigjilencën tënde. Duhet të jesh vigjilent sidomos ndaj kalozëve me flokë të kuqe. Ti po shqetësohesh për gjëra të parëndësishme. Çfarë do që ti të thuash? Unë do t'ja hap vetë varin atyre. Shumë mirë. Përgatitja në këtë anë është pothuajse përfunduar. Rituali për të ngjallur zotin e demonave do të fillojë së shpejti. Atëherë mendoj se Elrios së shpejti do t'i vi fundi dhe Aseli nuk mund ta shpëtoj këtë gjithashtu. E po shumë mirë atëherë. Po pres që të mos bësh asnjë gabim. Templi i ujit do të jetë vendi i cili do të takoni fundin tuaj. Grupi kërkimor i Elit më në fund bëri në tempullin e ujit. Por fatkeqësisht, tashmë demonët pushtuan tempullin gjithashtu. Kur betejë kundër demonëve po agravohej si situatë, një figurë misterioze na bllokon rrugën. Herën tjetër në Elsor culmi kundër demonëve, episodi 3, Tempulli i ujit. Të gjithë ju, faktikisht unë
është ky vendi i templit të ujit? Është vërtet i madh si vend. Aty ndodhet Reni dhe gjithë demonet e tjerë. Pra aty ka shumë demon të cilët presin të na luftojnë apo jo? Ne kemi këtu për të bërë dasëm, morcun. Pse e ka qenë emocionuar një herë? Un jam i emocionuar për të mposhtur të gjithë demonët dhe për të shpëtuar priftëreshën. E jani pra, le të nxitojmë djema. Ah! Ja ku filloi prapa i debili. E po duhet ta pranoj se ky është tipi vllajti. Nuk e kam menduar si në kura im këtë. Po si kura i të fute sërishët e lashe, mu Jelesis. Rena kishte drejt. Ti shqetsohesh shumë për vllajin tim. Apo jo, Aisha? Kush e tha një herë që unë jam e shqetsuar për të? E po kujdesu për vllajin tim të vogël. Në regull, Aisha. Si motër dhe si vllaj nuk më dëgjojnë fare nga ato që unë flasë. Ja ku ndodhet priftëresha! Vraponi! Chang, a është kjo ai tipi i cili e ktheu babain tënd në një demon? Po! Vraponi! Dhe ktheni babain tim në normalitet! Ju jeni grupi kërkimor për Elin apo jo? Sa intriguese. Nuk e mendoj se do të vini deri këtu me djalin e Zotit Helput. Megjithatë, Zoti Helput tashmë është konsumuar plotësisht nga errësira. Dhe djali i dashur erdhi deri këtu duke vënë kot sakrificën e tij. Por në këtë rast, ju nuk mund të ndërhyni më në planin tonë. Atëherë, djema, le të shkojmë që të gjithë. Elsort, ti dhe Çangu merruni me Renin, ndërkohë të tjerë do merrem me pjesën tjetër. Vraponi!
Unë do të marrë dhe pjesën tjetër prej jush! Chang, a ndihesh mirë? Po, unë jam mirë. Le ta sulmojmë atë së bashku. Në rregull. Me sa shikoj juve të dyve, ju është rritur shumë mendja. Tani merre këtë. Chang, ti qëndro pas meje, ndërkohë që unë merrem vetëm me këtë. Por unë ndihem ende mirë. Ju ende nuk jeni të barabartë me mua. Nëse nuk do të ishit të gjithë ju, nuk do ta kisha pasur kur këtë shans për të luftuar me Renin. Kjo është e gjitha. Si pajsa, si familje e Seiger, unë të nëmpor të gjithë demonët të cilë shkatën këtë kaos të mbarë botën! Sulmi ti u pëmë i fort, qëfar është të gjithë kjo fuqi? Mere këtë! Kjo nuk është e mundur, si po luftoj kështu, po mposhtem nga një njeri thjesht. Të thash që të ma kthesh babain tim me një herë. Ndalo! O, mojsh, a i jam bathi, përse u largove frikacak? Bëra gjithçka për të arritur aty ku jam. Chang, përse? Po ti, kush që je? Për çfarë arsye ndihmove Renin? Faktikisht, unë emri im është Arahan, dhe ai demoni të cilin ju e thërrisni Ren, faktikisht ai është vëllai im, Arenhan. Çfarë do të thuash? Pra ai demoni është vëllai yt? Po, ai është vëllai im. Por ai u bëj till për shkak të demonëve. Do me thënë, Reni nuk ka qenë gjithmonë një i till, apo jo? Më vjen keq ju pengova, por unë dua që... Dua vetëm që vëllai im të kthehet në normalitet. Djalë ime, duhesh të qëndrosh i fortë. E kuptoj këtë ndjenjë që po kalon. Është e vështirë ta përjetosh këtë. Edhe pse ata janë demon tani, ti ende nuk mund të humbësh shpresat, sepse ata do të kthehen një ditë në normalitet. Ka ende dritë brenda zemrës së tyre. Pra, do të thon, ti po më beson mua? Nëse mund ta kthejmë Renin në formën e tij njerëzore, do të jemi në gjendje ta kthejmë edhe babain tim gjithashtu. Deri atëherë, le të punojmë së bashku. Shumë faleminderit. Shumë bukur. Ai është vërtet shumë pjekur. Nuk mund ta besoj se Changu është të njëjtën moshë me ty. Ai është të njëjtën moshë me të. Por ndryshe nga historia është i zhytur në mendime. Oh! Vula për fytyrës po thyhet. Faleminderit që më shpëtuat nga demonët, grupi kërkimor i Elit. Unë jam përfitëresha e ujit, Sasha, e dia që ishte duke ardhur përmes zërit të saj. Demonët synojnë të shkatërrojnë Elirios. Zërit të saj? Ne përfitëreshat po shfrytëzohemi për komplotin e tyre të tmerrshëm.
Të ndëruarit të grupit kërkimor të Elit, ju lutëm shpëtoni dhe përfitereshat e tjera të cilat janë në duart e tyre. Kjo është mënyra e vetme se si mund të mbrojmë profetësin. Kjo është i gjitha. Çfarë është kjo profeci që po thoni? Ndoshta kjo është sepse ai u bë më e dobët. Për cilën profeci e kam fjalën unë po thoni? Ajo ka të bëjë me zonjën Eli. E vetmja aftë për të rikthyer vendin siç ishte. Zonja Eli? Unë kam menduar se ajo ishte thjesht një legjendë e shkruar. Bra, po thoni që ajo është ende gjatë? Nuk jam e sigurt se ku është. Apo dhe nëse është gjallë, por nëse mblidhni profecitë nga të gjitha përfitëreshat, vendodhja e saj do të zbulohet. Zonja Eli me të vërtit ekziston. Por ajo e cila është më rëndësishme, është se demonet po përpiqen të shkatrojnë Elirios duke përdorë priftereshat. Atëherë, vetëm një gjë që ne duhet të bëjmë është të mbrojmë dhe priftereshat e tjera. Na thuaj se ku ndodhen priftereshat aktualisht? Për fat të mirë, unë e di vendodhjen e tyre, dhe për këtë unë do t'ju udhëzoj që ta keni më të thjesht gjetjen e priftereshave. Në rregull. Atëherë Chang, a je gati? Nëse nuk do të ishit ju, unë nuk do të kisha mundur ta shpëtoja Hamelin nga demonët. Normalisht që unë jam gati. A mund të bashkojmë dhe unë me ju? Sigurisht që po, le të mposhtim të gjithë demonët dhe të shpëtojmë të gjitha priftëreshat së bashku. Shumë faleminderit, Elsor. Zonja Eli. Motor. Hë? Sigurisht që unë jam gati. Unë do t'i lë kalorësit dhe kushtet të trajtojnë gjërat në Hamel. Ndërsa ne do të shkojmë të eliminojmë demonët. Në rregull, le të shkojmë. Përshëndetje. Zonja Eli nuk është vetëm një legjendë shkruar. Na duhet të gjitha profecitë në një vend. Pastaj le të shkojmë të gjejmë përfitëreshat e tjera. Ne tashmë mbërritëm në destinacionin tonë të ardhshëm Lanox. Elsor, sulmi kundër demonëve, episodi 4. 4 përfitëreshat e Lanox. Do ta shohim së shpejti. Reni ka dështuar, ata janë më të forse që prisja. Unë do të merem vetëm ata. Në rregull. Një pengesë të tillë duhet hequr herët për të parandaluar dështimin e planit ton. Hime gyeom haru haruga
A është ky Lanoksi? Qenka me të vërtet një vend i madh. Me shumë siguri këtu do t'jenë dhe prifteresat e tjera. Besoj se këtu ne duhet të shikojmë. E po tani ne duhet të shpërndahemi. Unë do të shkoj që të takoj plakun e fshatit. Unë do të bashkohem me ty. Pastaj, unë do të shikoj të gjithë fshatin bashkë me Idin. Ndërsa unë do të gjej një vend ku të qëndrojnë me Aishën. Që të gjithë ju, siguroni që ti merrni informacionet nga një burim i besueshëm. Sidomos ti, Estort, mos shko asgjë kundi i vetëm. Por unë ende nuk kam bërë ndonjë gjë të keqe. Po e them para kohë që të mos shkaktosh të lashe. Ja, ku filluan sërish ata të dy. Do të jetë një humbje kohë për të qënduar këtu. Le të vazhdojmë përpara, Rena. Çe. E po mirë, pra do të shkoj me Edin, ë? Ë? Por Edi ku shkoi tani? Ju betohem që atë e pash këtu. A i ka pak ko që është larguar, more debil! E po, në këtë rast, e jam e mua, Elsor? Shumë bugur, le të shkojmë atë herë. Edhe ne, duhet të lëvizim nga këtu tani, Aisha. Mirë, le të shkojmë. Zonja Edel, më falni për shqetësimin, por keni të ftuar. Pra atëherë, për çfarë keni ardhur këtu? Ju dukeni si aventurier. Nëse jeni kështu, ju lutemi mos bëni zhurmë në fshatin tonë. Na falni, por ju jeni plaku i fshatit sepse kemi diçka për t'ju kërkuar. Nëse nuk është diçka urgjente, ju lutem ktheuni më vonë. Në fshatin tonë po ndodhin gjëra të çuditshme, dhe gjithë këto po më shkaktojnë dhimbje koke. Nuk do zgjasim shumë, vetëm një moment nga koha juaj, a është e mundur, plaku i ri? Ne kemi ardhur këtu për të gjetur prifteresha që u rrëmbyen nga demonët gjithashtu. Ju lutem, na tregoni nëse keni ndonjë informacion mbi ta? Ne kemi një përftëresh në fshatin tonë. Ajo është përftëresha e zjarit. Sa mirë ndonjë fatkeqësi natyrore në rajonin tonë, ajo është e parë që na ndihmon. Me të vërtet? Duhet të takoj me një herë. A mund të na tregoni rrugën? Fatkeqësisht, unë jam një person shumë i zënë. Ajo është diku këtu. Kështu që ju mund të kërkoni vetë. Mendoj se duhet të takojmë prifteresën e zjarrit dhe ta pyesim atë drejt për drejt për informacion. Edeli tha se prifteresha është diku këtu në fshat. Kështu që ndoshta Rena ose Elsordi e kanë gjetur tashmë. Ë? Që ke kështu, more, Elsor? Ara, ti në fakt ecën shumë shpejt, moj vajz. Dhe është e vështirë për mua të vazhdoj kështu.
Unë nuk mendoj se njerëzit këtu nuk din asgjë për priftëreshat e munguara, apo jo? Por ne dim se në këtë fshat është priftëresha e zjarrit. Nëse vazhdojmë ta kërkojmë me shumë siguri do ta gjejmë atë. Ah, ti ke të drejtë, nuk ka kohë për të humbur. Le të shkojmë edhe një herë për rreth, Ara. Të kam parë kur më parë? Hej, hej, gëzojmë që të një? Kush e ti, moj? Atëherë, unë jam Ignja, priftëresha e zjarrit. Kam dëgjuar se ju po më kërkonit, apo jo? Priftëresha e zjarrit? Samir, më në fund e ju gjetëm. Ne në fakt jemi... Ju jeni grupi kërkimor, apo jo? Kam dhe një kërkes për ju. Nuk ka kuptim ta përsëris shumë herë veten, kështu që a mund të mblidhemi të gjithë miqtë tuaj para se të flasim? Sigurisht, të gjithë po të kërkonin priftëresha e zjarrit. Le të shkojmë t'u tregojmë të gjithëve për këtë lajm të mirë, Elsor. Në rregull atëherë, le të shkojmë të gjejmë motrën time si fillim. Ne duhet t'i mbledhim të gjithë këtu. Kush jeni ju të dy? Ne jemi nga skuadra e demonit të zi. Komandanti rënd është Eskari, kështu që ai dëshiron të të takon dhe kalorëse me flok të kuqe. Ha? Komandanti demon Eskar? Atëherë, e qitë e vërteta është se i paska qënë pas gjithë kësaj, apo jo? Me qënë se paske një pyetje, mund ju shërbej që të nëndishni. Elisis, a ndihesh mirë? Chang, ti duhet të shkosh e të kërkosh priftëreshën e zjarrit me Elsordin, sepse unë duhet të shkoj diku tani. Prit pak, ku do të shkosh? Kam besim të ti. Çfarë? Pra do të thuash që Elesis u largua nga fshati? Nuk jam i sigurt nëse ajo u largua nga fshati, por në fytyrën e saj kuptova se kishte diçka urgjente. Ara, Chang, merr një priftëreshën e zjarrit atje ku po qëndrojmë, ndërsa unë do të shkoj ta kërkoj atë. Në rregull. Për çdo rast, priftëreshën do ta lëm në kujdesin e Aishës dhe në këtë mënyrë ne mund të ndjekim më shpejt. E jani do takohemi me të tjerët gjithashtu. Në rregull, Djema. Ka kaluar pa kohë, kalorësja me flokë të kuqe. Në fakt ka kaluar pa kohë, Eskar. Ti pas ka ardhur kritësisht vetëm. Ti e endi një trime e marrë. Në të vërtet nuk e mendoja se ishe ti pas gjithë kësaj. Çfarë do të bësh me gjitha priftëreshat të rëmbyera? Të gjithë kam përdorimin e tyre. Ti e ke mësuar me kohë këtë gjë. Por më vijnë keq, unë do të të heqë qafe tani. Kjo do të me ndihmoj që të heqë çdo pengesë që unë kam. Me largimin tënd, askush nuk do të më ndaloj mua. Unë do t'jap fund ambicieve të tua pikërisht tani, Eska. Ne jemi më të fortë se sa ti e mendon. Si nuk ka arrin ta kuptosh këtë? Oh, se gjuna, të bëra dhe një plak tjetër. Jo keq, sepse kjo priti në fakt. Çfarë ishte kjo zhurmë? Motor. Këtë! Çfarë ishte? Kjo është fuqia e priftëreshës! Elisis! Kaq ishte?
Mother! Më në fund, kalosja me flok të kuqe është dukur! Askush në Eliros nuk mund të më ndaloj mua tani! Mother! Se gozon! Çfar, mendo se mund të më mposhtësh? Unë nuk mund të shpëtoj e motrën time nga sulmi e Eskarit. Unë duhet të sigurohem që ajo të jetë mirë. Por çfarë duhet të bëj unë? Herën tjetër në El Sord, sulmi kundër demonëve, episodi 5, objektivi e Eskarit. Erdhi koha tashmë. Më në fund, kalosja me flok të kuqe është dukur! Ne u takuam përsëri, dështak. Ti mund ta ke shpëtuar motrën tënde atëherë, po tani jo më. Në rregull, ju të dy do të merreni me atë. Eskar, ndalo aty më një herë. Tashmë, Lordi Eskar, nuk ka më fare interes.
Jo, njerëzit, nuk do të jenë në gjendje të ndaloni planet tonë. Prit! Ndihesh mirë, djalosh? Kush je ti? Unë mendoj se tani nuk është koha. Si fillime të fokusohemi që të mundim këta të dy. Qenke ti? Nuk është e mundur. Pra ju më njihni mua. Dhe gjithashtu ju dini që fuqit tuaja nuk kanë asgjë krahasuar me të mijat. Ashtu që vraponi sa të doni, o frika cak. Nuk mund ta besoj që je ti. Lucilla, dikur ishte sundimtarja më e fuqishme të mbretërisë e Rësirës. Por shikoje pak veten, ti dukesh si fëmijë. Le të shikojmë nëse këto fuqit e tua mund të përballen me tonat. Qiel, ti u vonove shumë. Faktikisht je me të vërtet shumë e shpejt, Lu. Elsor, je mirë? Elsor, a je mirë? Plagët që ka marrë duken serioze. Por ti je? Atëherë, kush jeni ju të dy? Emri im është Lucilla Sorsim, sundimtarja mbretërisë e Xtirës. Por Lu, shiko pak. Çfarë? Një demon po thua? Prit pak. Këta të dy më shpëtuan mua. Ha? Demonët të shpëtuan ty? Çfarë ju po kërkoni? Ua, sa i keq. Pas gjithë kësaj që unë shpëtova? Lu, qetëso, mos u shpërqendro kështu. Lucilla ishte dikur sundimtarja e mbretërisë e Rësirës, por që ajo tradhtua nga lloji i saj. Tani, ajo është në kërkim të demonëve që kërcënuan Eliriosin, pra si të gjithë ju. Ne kemi dëgjuar shumë për grupin tuaj kërkimor. Ne mendojmë që është ide e mirë që t'ju bashkohemi, plus që ne kemi më shumë njohuri për demonët, pra çfarë mendoni ju rreth kësaj? A mund t'ju bashkohemi? Sigurisht që ata janë të nderuar. Nëse unë jam me ju, unë ju garantoj se asnjë dëm nuk do të keni. Ne duhet që të... Motor... Kjo nuk është diçka e mirë, ne duhet të kthehemi para se plagët e ti të bëhen edhe më keq. Ke të drejtë, ne do të flasim më shumë për atë. O jo, motor... Plagët e ti nuk ishin dhe ashket sa dukeshin, a i do të qohë së shpejti. Por shpresoj që Elesis do jetë mirë. Ti shqetësoj shumë për vëllain tim, apo jo, Aisha? Ati po më tregon që ai fëmija aty ishte sundimtarja e mbretërisë e Rësirës dhe tani ajo po lufton kundër demonëve bashkë me kupëmbajtësin e besuar. Oh, sa i keq! Unë po mundohem shumë që t'i ndaloj demonët që po shkon shumë larg, të rikthej balancën te të dy Rësirat. Dhe si ne mund t'ju besojmë juve? Ti je një demon gjithashtu. Jo. Ajo është botoi Elsordin. Pra mund të ketë siguri tek vetja. A
A është Elsordi mirë? Po, a i mund të ngrihet në çdo kohë. Elsordi më tha që këta të dy mundën demonët dhe shpëtuan atë gjithashtu. Unë isha aty vetëm sepse unë po ndiqja demonët. Komandanti demonëve Eskar dhe varësit e ti ishin aty. Eskar? Faktikisht, Eskar ishtë lider i ushtrisë e demonëve. A i është një nga ta që rëmbyen priftëreshën. Unë nuk e di se çfarë ai po planifikon, por duke njohur atë nuk do t'jeti çka e mirë. Ne po flasim për rëmbimet me një fëmijë, sa qesharake që është. Atëherë, ti po thua se Eskar është pastër kësaj? Sulmi nga Hamel dhe që e ktheu babain tim në një demon. Ata janë duke përdorur vëllain tim për ta bërë këtë. Dhe tani Elesis? Kalorësja flokuqe që luftoj kundër Eskarit është akoma gjallë sa për djeni. Qfar? Me të vërtet e keni ju? Që të sol, ti e i sigurt. Aisha, ku ndodhem? Të tjerët janë poshtë, bashkë me demonët që të shpëtuan ty. Ku është motra? Ne nuk ti më koma asgjë. Hej, mjaft bërë si debil. Bëu i fort. Elesis do t'jetë mirë. Ti e di se sa e fort është ajo. Ti duhet që të shqetësosh për veten tënde si fillim. A e kupton këtë? Duhet që të ngrihesh në këmbë. Nëse lëndohesh përsëri ashtu, kush do të shkojë që ta kërkojë Elesis? A nuk të thajë që të bësh i fort? Elesis. Ja! Nga plagët. Edhe nëse bie nga një shkëmb, pra nuk dikon ta ajo si do që tjetë. Ajo, mund jetë duke luftuar tani. Që të mbush demonët para se t'a bësh. Pra, dhe ti gjithashtu. Unë do t'a bëj. Ti ke të drejtë, Aisha. Motra ime do të jetë mirë. Nëse do të qëndroja kështu, ajo me shumë siguri do të më qortonte mua. Ti the që të gjithë janë poshtë, apo jo? Le të bashkohemi pak edhe me ata. E po mirë. Unë kisha nevojë për pak ajër të pastër gjithsesi. Faleminderit, Aisha. Në fakt asgjë. Pasi Eskari u lërgua, unë djeva një energji nga kalorësit e kush nga poshkëmbit. Deri këtu unë mundem të tregoj me fuqit aktuale që kam. E po ne duhet të nxitojmë. Motra do të jetë mirë. Elsord! Elsord, a je më mirë? Në fakt po, jam më mirë tani. Lu dhe Siel, apo jo? Faleminderit për ndihmën që më dhatë më parë. Eskar ka rëmbyer priftëreshën dhe ai po planifikon diçka shumë të madhe. Motra ime provoi ta ndalonte atë. Ne duhet të mundim Eskarin që të shpëtojmë priftëreshën dhe kështu mund të marrim motrën time sërish. Ignia, na tregon neve se ku priftëresha u rëmbye. Ne do të shpëtojmë priftëreshën dhe të ndalojmë Eskarin. Në rregull, unë do t'i drejtoj. Luciela, ajo është askushi. Duke marrë me shumë antarë të grupi tyre, nuk do të ndryshojnë të një gjë. Ata nuk do munden të më ndalojnë mua tani. Thank you.
Ndërsa fshatarët rregullojnë ashensorin për në tempullin e zjarrit, ne erdhëm në burimet e nxehta për të trajtuar plagët tona. Tani le të shkojmë tashmë në tempullin e zjarrit. Herën tjetër në Elsor culmi kundër demonëve, episodi 6, për dëshirat e tyre. Paqja në Elrios është sjellë në kaos për shkak të shpërthimit. Demonët pushtuan Elriosin derisa të gjithë u dobësuan. Dhe ata rrëmbyen priftëreshën që ishte në mbrojtje të ushtarëve të Elriosit. Unë nuk e di se çfarë po planifikon lideri i tyre Eskari, por ne duhet patjetër që ta mundim atë dhe ta kthejmë paqen tek Elriosi gjithashtu. Që ta bëjmë këtë, ne duhet që të shkojmë tek burimet e nxehta? Që të gjithë e quajnë këtë vend burimi fantasmatik. Është krimi më i madh i Lanoxit. Basi që ndronë këtu, gjithë lodhja juaj do të largohet. Por ne, pse ndodhemi këtu? Ne nuk duhet që të humbasim kohë, Djema. Që të gjejmë Eskarin, ne duhet të shkojmë tek tempulli i zjarrit. E po, pse nuk shkojmë do tani? Në fakt, rruga për në tempullin e zjarrit është bllokuar për shkak të nxehtësisë. E po, farkëtarët e fshatit janë duke riparuar rrugët në këtë moment, Elsor. Dhe ne erdhëm këtu që të kalojmë pak kohën, apo jo? Por që është shumë bukur këtu. Elsord, kjo do të ndihmojë më shumë me plagët. Atëherë, me që thua ti, por a është mirë që të harxojmë kohën kështu ne? Hey, djalosh. Ne thjesht po relaksohemi, kështu që mjaftuan kohë. Edhe pse unë nuk e kuptoj fare qëllimin me këtë ujë të nxehtë. Oh, se për pak harova, edhe fshati Elder thanë që do të ndihmojnë që të gjejmë Elesis. Riparimet duhet të përfundojnë së shpejti. Pastaj, ne mundemi të shkojmë në tempullin e zjarrit, që të mundim demonët dhe të gjejmë Eskarin. E po në fakt, ne do të shpëtojmë edhe priftëreshën gjithashtu. Pra, relaksohu pak tani, Elsord. Kam pushuar mjaftueshëm dhe jam mirë tani. Unë po shkoj jashtë. Ai është i stresuar kështu sepse është nga kalorësit e kuq. Nuk është se ajo do të vdesë kaq lehtë. Ai po stresohet kot. Ata janë motor e vëdha dhe sigurisht ai do të jetë i shqetësuar. Riparimet do të përfundojnë së shpejti. Ne duhet që të dalim tani. Nuk keni pse të nxitoni, Djema. Edhe vajzat gjithashtu do të qëndrojnë më gjatë. Sa mirë këtu. Duke marrë parasysh analizën e komponentëve, ky ujë do të ndihmojë në rikuperimin nga lodhja e betejës. Ndoshta japse është kaq relaksuese?
Unë nuk e dija që paska pasur një vend si ky. Të gjithë që vizitojnë Lanoxin, duhet të vizitojnë dhe burimet e nxehta të paktën një herë. Po që kur u bë pushtimi demonëve, nuk ka shumë njerëz që vizitojnë Lanoxin. Është në rregull që pushojmë kështu? Elesis do jetë mirë. Derisa rrugët të rregullohen. Jam e prekur që kryepleshtë e fshatarët vë nëndimojnë ka shumë. Ata i duan të zdukur demonët që të vazhdojnë jetën e tyre. Ne duhet a shfrynzojmë të kohë duke pushuar, kështu që vajza le të relaksohemi pak. Në rregull, unë e kuptova. Unë thjesht ndihem sikur jam rrethuar nga këto gjërat. Çfarë ishte, Aisha? Dhe të rriten shumë shpet normalisht, mos u shqetëso. Unë kam e shqetësuar, unë s'kam gjë që shqetësoem. Për çfarë je shqetësuar, Aisha? E po, asgjë, nërë fare. Kesh relaxo, dhe shijo burimet e nxehta të Lanoxit. Parësh këfë të remërzitur? A, që me lehtë, ti duhet jesh më i vetishëm për çka të rethonë. Oh, qenë këti. Të gjithë po i shijojnë burimet e ngrota, po ti pse i vetëm këtu? Unë do t'je mirë. Aha, ti e shqetësuar për motrën tënde? Motra ime do t'jetë mirë, ajo është e fortë. Duke konsideruar situatën ku imi ne, edhe njerëzit e Lanox janë atë. Unë e di që nuk kam kohë për të shqetësuar për motrën time. Është më e rëndësishme që të eliminojmë demonët. Mos u trego kaq jashtë për me veten. Sigurisht që je shqetësuar për motrën tënde. A nuk është e dukshme që njerëzit e zemrës vinë të parët për ty? Sepse unë besoj tek motra ime dhe motra ime beson tek unë. Unë e di që ajo më do mua që të jem vetvetja dhe të më shikoj sa më lartë. Por unë do të bëja gjithçka që mundja për të shpëtuar njerëzit e rëndësishëm për mua. Edhe pse është në dhimbje ose në vetmi, është më mirë sa të humb njerëz që kanë rëndësi për mua. Ti i the që Iskari ka rrëmbyer edhe priftëreshat e tjera apo jo? Glorian dhe Darek Moon. Priftëresha e diellit dhe hënës. Artea, priftëresha e tokës është në duart e ti gjithashtu. Unë e di që ai nuk mund t'i bëj keq, por prapë jam e shqetësuar. Sidomos Gloria dhe Dark Moon, unë isha shumë e lidhur me to. Është e sigurt që ne do t'i shpëtojmë ato. Po, unë do të luftoj gjithashtu. Nëse është për ato, unë mund të luftoj kundër të gjithëve. Pra ti Elsër do të më ndihmosh mua apo jo? Sigurisht që po. Dhe pse këto janë vetëm fjalë për tani, unë ndihem më mirë. Eskari nuk do të jetë problem nëse ne luftojmë së bashku. O, vërtet? Vërtet, ti mund të mbështetësh tek ne. Në rregull. Eskar, unë do të mund ty vetëm me duart e mia. E po, unë mendoj se më i forti nga ne të dy mund të jetë në fund të fundit. Mos the ndonjë gjë? Jo, asgjë. Rruga drejt tempullit të zjarrit duhet të jetë rregulluar deri tani. Le të nxitojmë. Aisha, çfarë po bën? Jo, nuk është asgjë. Unë the më mirë le të shkojmë te tempulli i zjarrit. Në rregull, do të bëjmë gati. E vetëmja mënyrë për të ngritur është përmes një kalimi të ngushtë në majtë të shkëmbit, por është shumë e rrezikshme dhe kërkon shumë kohë. Ja pse ne e përdorim këtë metodë. Kjo është e gjitha. Kjo duket shumë e vogël për ne të gjithë. Do është shumë e dobët që të na llogarisë të gjithë ne. Mos u ankohet.
Sigurisht që ju mund të lëvizni të gjithë në një, por nëse ju bëni në dy grupe, ju do të shkoni atje, edhe pse kërkon kohë. Kjo është e gjitha. Unë do të shkoj pari me Ignian, pastaj Raven i mund të drejtoj grupin tjetër. Unë do të vi me ty. Unë nuk kam nevojë për këtë mjet të ndyrë për të arritur atje. Kuptova, ne do të ndjekim shkurt. Faleminderit, Edel. Ti ishe një ndihmë e madhe për ne. Unë e dija që mund të mbështetesha tek ty. Mos u gëzo nga kjo gjë. Është vetëm për fshatin. Thjesht nxitoni dhe merroni me ata demonët. Ky është templi i zjarrit, apo jo? Unë nuk shikoj ndonjë demon. Kjo ishte lehtësim, ne të presim për Raven këtu. Hë? Ignia! Unë mund të luftoj. Kundër të gjithëve. Me sa duke demonët u zgjuan. Ignia! Po e kujdes! Ignia, çfarë je duke bërë? Është një kurth. Ajo ka qenë gjatë gjithë kohës në anën e tyre. Unë të thash ty. Ti duhet të më ndihmoje. Çfarë do të thua? Si ka mundësi? Ti mund të më ndihmosh mua duke vdekur këtu, skuadra e El. Ignia, pse e bëre? Më në fund arritëm në tempullin e zjarrit. Por papritur Ignia filloi të na sulmoi. Ignia, dil prej aty. Shpresoj që Ignia të kthehet në normalitet gjithashtu. Herën tjetër në Elsor sulmi kundër demonëve, episodi 7, një kurth i fshet. Ignia.
Ignia, çfarë je duke bërë? Është një kurth. Ajo ka qenë anën e tyre që në fillim. Çfarë do të thuash? Si është e mundur? Ju do të më ndihmoni duke vdekur pikërisht këtu, grupi kërkimar. Është një betejë shumë sfilitës. Të paktën mirë që jam unë këtu, apo jo? Mjaft me fjalët poshtë, Edi, por përqendrohu në këtë betejë. Si gjeta ngrirëse! Sublimi i furishëm! Shumë bukur, apo jo? Por çfarë do bie ka, kur ai fëmijë nuk sulmon dot as armikun ton? Ignia, pse po e bëm të gjithë këtë? Timoj, tradhëtare, me gjitha të vështërsi që kaluam së bashku, Titanina e bënd të gjithë këtë pas shpine? Ah, e dia që këta do t'ishtë në të padobishëm. Ignia, ndalo të lutem, nuk kemi arsye pse të luftojmë. Ju mund të mos keni arsye, por unë kam. Kështu që do t'ju shkatrojmë. Ha? Prisni pak, ju jeni... Se po e zgjat muhabetin ka të shumë, nuk mund t'im poshtës këta luftetarët e patatinave? Sa shgënjërëse... Kjo sepse ata spurdhja këtua ishin të dobët, s'më ndimuan fare. Nuk e pas ke ka që të lejtë këtë betejti? Po t'al është ti, as pak, unë isha gati për t'im poshtër këta. Mosë mërzit, keme humbo shumë ko këtu, të tjere do të jenë këtu së shpejti. Nuk ka nevoj të luftosh, sikur jeta jote varet nga kjo, ne do të përgatisim hapat e ardhshëm në përputhje me rrethanat. Çfarë do të bëni? E vërtet është kjo? Mos u shqetëso, ne mbajtëm premtimin. Gjithsesi, ti ishe padobishme për ne, por ti do të na duhesh edhe pak gjithashtu. Në rregull. Hej, ju të gjithë, ne nuk do të jemi kaq tolerant me ju herën tjetër, kështu që bëni mirë të përgatiteni. Saj? Ignia! Ata nuk duken si demon të zakonshëm.
Në fund të fundit, ata janë vartësit e Eskar, dhe nuk besoj se Ignja është me ta. Më në fund e kuptove situatën në të cilën ndodhemi. Kuptoj më mirë gjërat, mos u shpërqendro kështu. Elsord, tani nuk është koha për të vënë në dyshim arsyet e veprimeve të tyre. Pavarësisht nëse ndjen dhimbje dhe vetmi. Në rregull atëherë. Revën dhe të tjerë do të jenë këtu së shpejti. Besoj se ky është tempulli i zjarrit. Nuk ka shumë për të menduar. Janë ato! Janë priftëreshat! Far, Ignja ka mbajtur anën e Eskarit? E pa besueshme! Por faktikisht, Ignja duke i ka që sjellshme. Është vetëm një armik më shumë, prift të resh apo jo, thjesht ne duhet ta heqim qafe. Ju lutem mos e bëni! Ju sapo liruat nga vula apo jo? Dhe besoj sa të herë ju të dyja duhet të jeni me shumë siguri... Priftëresha e djelit dhe priftëresha hënës, apo jo? Po, unë jam priftëresha e djelit, Gloria. Dërsa kjo është priftëresha hënës, Darkmoon. Dhe ne duhet ju besojmë gjithashtu? Koha lëshimi tuaj është vërtet shumë e përshtatshme, dhe nga ta dim ne se çfarë po planifikoni ju të dyja? Ju nuk është, kështu si që mendoni. Edi, mjaft i kërcënove priftëreshat kështu. Jam dakord, ato sapo janë liruar nga vula, dhe të shkretat do të jenë të raskapitura. Ignja tha sa ajo duhej të bënte gjithçka që mundi për t'ju shpëtuar ju të dyjave, por çfarë ndodhi me saktësisht? Faktikisht, Ignja rrezikoi jetën e saj për të na mbrojtur, dhe me shumë siguri ajo nuk mund të jetë me demonët. Atëherë si shpjegoni veprimet e saj? Është e vërtetë që zjarria e Delanox është e paqëndrueshme për shkak të Ignjas, por ajo duhet ketë një arsye të mirë për veprimet e saj. Unë jam shumë e sigurt për këtë. Më besoni. A është e vërtetë që priftëresha tjetër ndodhet me Eskarin po ashtu? Eska ka mbeu dhe Artean, priftëresha e tokës. Por ne nuk jemi të sigurt se ku ndodhet ajo aktualisht. Edhe priftëresha e tokës gjithashtu? Po për çfarë i duhen demonëve të gjitha priftëreshat? Ju lutem, tuaj që të shpëtoni Artean dhe Ignja nga planet e këqija të Eskarit. Nëse energjia e zjarrit forcohet, edhe fshati do të jetë në rrezik gjithashtu. Ne duhet të njoftojmë Edelin për situatën. Po ne erdhëm deri këtu dhe do kthehemi sërish? Nuk e di se çfarë po planifikon Eskar, por ai ishte i njohur për skemat e tij madhështore. Kështu që ai padyshim që po përgatit diçka. Duhet të jemi shumë vigjilent në lëvizjet që do bëjmë. Unë jam dakord, ne nuk duhet që të humbasim kohë. Unë do t'i çoj priftëreshat në fshat. Lu ka të drejtë. Nuk mund ta lëm Eskarin të shpëtoj me kaq. Më pas unë do të shkoj me Renën dhe do të informoj Edelin për këtë. E patjetër, Aisha, a mund të shkosh ti me ta? Hë? Dhe unë të shkoj me ta? Nëse diçka shkon keq, magjia jote do të jetë e çmueshme, kështu që të lutem shko. Ti shqetësohesh shumë për vllajën tim, apo jo, Aisha? Sigurisht që është njësoj si motra ti. Atëherë në rregull, por mos shko më tutje ti, sepse kësaj radhe nuk do t'jem në gjendje që të shpëtoj. E more vesh Elsort? Pa mera, Kajsha. Ktheuni sa më shpejt të mundeni, pasi të keni dërguar priftëreshat në fshat. Ndërkohë ne do të kërkojmë për Eskarin gjithashtu. Kjo është me shumë rëndësi. Po me Ignjan, çfarë do të bëhet? Mos u shqetësoni, ne do ta kthejmë atë me patjetër. Oh, ju falenderoj. Ti e ende shumë zemër but, apo jo? Me fuqin e priftëreshave, unë kam arritur që të krijoj portën e tokës. Artea! Ja ku është, rinxalja perëndisë të demonit madhështor!
Ai do të sjell kaos dhe shkatërim për të gjithë Eriosin. Ignia shkoi në anën e demonëve dhe bëri që zjarri El të mbi ngarkohej. Apo përpiqet që ajo shtrik të na vrasnë të gjithëve? Tani ne po ndjekim gjurmët e demonëve nga tempulli i zjarrit. Herën tjetër në Elsor sulmi kundër demonëve, episodi 8. Kuptimi i miqësisë. Unë mendoj se kaq ishte. Energji shumë të madhe zjagi. Apo përpiqet që ajo shtrik të na vrasnë të gjithëve këtu? Ignia. So
Si që pritej nga prishteresha e zjarit. Unë mendova se ti the që do të bënim një shpërtim zjari dhe do të shkatrojmë gjithçka. Nuk mund ta bëj kaq lehtë. Më jepni më shumë kohë. Po përpiqem që të presim dhe pak, ndërkohë që njerëzit po largohen. Sa idiotë që je. Nuk e kuptoj si ke guxim që të na mashtrosh. Lërni të lirë, një sjellje e tillë tashmë priti nga ajo. Por ajo nuk do të prish dot planet tona si të qoftë. Duket gjatë jetën e këtyre patetikve, nuk do të thot asgjë. Veçanërisht atë djalin flokuq që injoron dëshirat tuaj. Ata gjithashtu kanë për të ardhur në këtë rrugë, përfundimisht. Dhe kur të vinë, ti do të jesh ajo që do t'i vrasësh ata të gjithë. Me gjitha të, nëse përpiqesh që të ndryshosh sërish në planet tona, unë personalisht do t'i shkatroj të gjithë këtu. Mendoj se ka që ishte. Nuk kam shanse që të bëj asnjë gjë. Koha tashmë po afrohet. Sa po të dal nga hiri Zoti madhërisëm demon? Askush në Eliros nuk do të na pengojë gjithashtu, dhe kjo është shumë e sigurt. Thërushtria ime demonike do të shkatrojë qetë një herë për gjithmonë. Çfarë fuqie, mendova se templi do të shembet mbi ne. A mendoni se Elsordi është i sigurt? Unë ende mund të zbuloj sinjalet e jetës së tij. Prania demonika është më e fortë këtu. Ata duan të jenë fshehur diku në këtë vend. Lu mund ta gjesë shpejti gjithashtu. Lu, a mund ti ndihesh pranit demonike? Shumë e çuditshme. Unë e ndjej aromën e tyre, por çuditërisht nuk mund t'i gjej. Nuk mund ta besoj që po mbështetemi në një metodë kaq primitive. Çfarë ke ti, more? Jo, asgjë nuk ka. Vetëm duro pak me të, Edi. Lucila dhe Cil kanë thënë se ndjen praninë demonike këtu, kështu që ata mund të gjejnë diçka së shpejti. Edhe nëse ku përmbajtësi është gjysmë njeri, ju duket se harroni se fëmia është vetëm një demon. Nuk e mendoja si ishe kaq budallasa të shoqërohesh me një demon. E vërteta është se e di që demonët janë armiqtan, Edi. Por ne kemi nevojë për ndihmën e Lucilës, për të gjetur Eskarin. Kjo është e gjitha. Dhe pata një ndjesi se Lucila është ndryshe nga demonët e tjerë. Me këtë lloj mendësie e thjeshtë, duke vazhduar ti gjithmonë të bën që ti besosh njerëzve të gabuar. Duhet të ke qenë një arsye fort pse Ignia shkoi në anën e demonëve. Nuk e kuptoj pse po mbron dikë që të ka tradhtuar në mënyrë flagrante. Unë i besoj asaj sepse ajo është shoqja ime. Ignia mund të na kishte vrarë në çdo moment ne. Por ajo nuk e bëri. Kështu ne mundem të shpëtonim priftëreshat e tjera dhe fshatarët. Ti, shoqe, kjo është një budallik që po dëgjoj nga ty. Ignia nuk të konsideron si një shok. Thjesht ajo të përdori me shumë lehtësi, pse nuk e kupton se qëndrimi yt zemërbut të bën një objektiv të lehtë ndaj të tjerëve, Elsord. Edhe ti, Edi, kështu je? Çfarë? Elsordi është me të vërtet një person shumë i mirë. A i më pranoj mua pas një diskutim.
E po kjo është sepse Sordi është me ndjelet. A mendon se vëllai im do tjetë aty kur të gjejmë selinë e demonëve? A do të përballesh me të, nëse ti mundesh? Po, por të mos lëndohen njerëzit e pafajshëm. Unë do të ndalë vëllain tim dhe demonët e tjerë personalisht. Ne jemi këtu gjithashtu, kështu që nuk është e nevojshme të përballesh e vetme. Jo, unë tashmë ju kam një borxh. Ky është një problem personal. Kështu që unë nuk mund t'ju përdor në këtë mënyrë. Ti nuk po na përdor as pak. Çfarë po thua? Atëherë, apo përpiqesh të na përdorësh, Edi? Apo jo? Ti nuk je i tillë. Unë të besoj plotësisht ty, Edi. Kjo vlen edhe për Ignian, Lu dhe Siel gjithashtu. Sigurisht që ne të gjithë kemi synime të ndryshme. Por ne mund të ndihmojmë njëri tjetrin për t'i përmbushur ato synime. Kjo është miqësia e vërtet. Unë dua të ndihmoj Ignian. E di që ajo ka qëllime të mira po ashtu. Kjo është arsyeja, Edi. Pse dua që edhe ti të më ndihmosh si një mik i vërtet. Sa kokfort që je. Nëse ke nevoj për ndonjë gjë, vetëm na trego, Edi. Jam i sigur që mund të të ndihmojmë. Nuk besoj se kam nevoj. Miqt nuk e përdor një i tjetrin. Ata thjesht bëhen dima jote. Dikush që ne njohim, ma tha dikur këtë. A do t'jem me gjëndje unë që t'u ndihmoj? Ti ndoshta po e kupton më së miri se çfarë po kalon ti tani tashmë. Sepse si ti, ai duhet të luftoj dikë që nuk do të donte ta luftonte. Ja ku në erdi dhe elstor, Didjema. Luaj, gjete selinë e demonëve? Unë nuk pash as një demon këtu. Lu mendoj se diçka nuk ishte në regull, kështu që u këthyem. Unë po ashtu po ndiqa aromën e tyre, por prania demonike që rëtrisht u venit. Edhe unë gjithashtu jam duke ndjerë një prani demonike këtë e votu. Ha? Po, e drejt! Qëfar do të thuash? A janë të gjithë në regull? Po, jemi mirë. Ne jemi mirë. Ashtu se që mendova, ata ishin pikërisht shumë pranë nesh. Shpella e madhe duhet të jetë kështu. Atëherë, le të shkojmë. Ma lini mua këtë gjë. Ha! Hej, Hara! Përgatit unë i tashma. So
Më në fund ne kemi gjetur hyrjen, por neve na prisnin demonët. Unë nuk do të tregoj mëshirë për ata që kanë qëllime të këqija. Atëherë, a mund të ndodhet këtu Ignia? Prit pak, çfarë është ajo? Herën tjetër në Elsort sulmi kundër demonëve episodi 9, një mendje ngatërruar. Eskar, nuk mund ta besoj se i pamatur është ai. Unë nuk tregoj mëshirë për ata që kanë qëllime të këqija. Po tas më lufta mbaroi. Wow, Ara, çfarë ishte kjo që sapo bëre? Pra ti mund të transformohesh. As pa keq. Në fakt, unë thjesht mora disa fuqi hua nga kafsha hyjnore e unë që kam brenda vetes. Emri ishte e unë? Po. Ajo është një kafshë hyjnore që është vullosur me shekuj. Familja jonë e ka mbrojtur vullën e saj prej brezash. Tani ajo është bashkuar me mua dhe do të më ndihmojë që të gjejmë vëllain tim. Duke dy luftuar me një kafshë hyjnore që është qindra vite e vjetër, kjo është e papar, Ara. E po, le të nxitojmë tani. E drejt, ne duhet të jemi afër ku Eskari ndodhet, kështu që forca që të gjithë. Pra, kjo është shpella e madhe? Elsort, shiko pak atje. Ajo është priftëresha e tokës. Ne duhet të shpëtojmë atë si fillim. Prit, ndje një energji të fort në atan. Çfarë? Çfarë është ajo? Ky shrethi ma thirës. Çfarë dhe fatë kështë qje për planifikon që të thëras? Ju jeni këtu më në fund. Ha? Eskar! Eskar! Çfarë po planifikon? Oh, Luciela, çfarë surprizë e bukur. Pra, të pëlqen puna që kam bërë? Eskar, a nuk e bërë dëmë mjaftueshëm tashmë? Liro e priftëreshën dhe ndalo këtë që ke nisur. Njerëz ignorant të vegjël. Jeni ju që duhet të ndaloni betejë tuaja të padobishme dhe të dëshmoni ardhin e fuqisë së madhe. Ardhën e fuqisë të madhe? Çfarë është kjo?
Po, këtu do të jetë vendi ku zoti madhështori i demonave do të rinxhallet. Zoti madhështori i demonëve? Çfar, ti di ato që ai po thotë? Zoti madhështori i demonëve? Sa ai po thotë të vërtetën? Nuk do të mundet askush në këtë vend që ta mposht atë. Unë nuk mund ta besoj se sa i pamatur që është ai. Duhet bëjmë kujdes. Çfar me të vërtetë ke? Pra ti e di. Tani, unë do të merë me Elirosin, me fuqinë e zotit demon, dhe pastaj, ushtria ime do të jetë në gjendje që të marshojnë drejt qiejve! Nuk pa e kuptoj se çfarë ai po flet, sepse ai po flet komplet pa lidhje, kështu mendoj. Jo, duke pushtuar mbretërinë dhe qejt, nuk është e lidhur me fuqinë e zotave të demonëve. Kjo është e gjitha. Çfarë? Ne nuk do të lejojmë që e gjithë kjo të ndodhë, kështu që ne do të mundim ty dhe do të kthejmë paqen në Elirios gjithashtu. Kjo është e gjitha, Eskar. Sa për të qeshur ishte. Ne do ta shikojmë këtë gjë. Unë do të sigurohem që ta udhëtosh fuqinë tënde të dobët. Mos më zhgënjeni mua kësaj rrave. E kuptuam. Hej, djalosh, unë nuk do të thallem kësaj rrave. Tani prit këtë. Unë do të merrem vetë me të. Hej, dhe ti mendon se thjesht... Lëviz. Ignia! Pastaj, ne do të marrim atë tradhtarin atje. Çfarë të di? Ishin disa mos marveshje të vogla, por punë madhe. Pa problem. Unë dhe Lu do të merrim me këta dy. Le të shohim se çfarë aftësish ke. Ai, matë mira. Lucien! Ah, po, ne gjithashtu kemi dikë që ti do të jesh shumë i lumtur që ta shohësh. Hej, vëlla! Jo, mund më keni zënë bevasi herën e fundit, por kjo s'ka për të ndodhë më. Do të luftoj vetëm me vëllain tim. Ara! Elsort, nëse kjo është një betejë që nuk mund ta shmang, më e mira që mund të bëj është të fitoj. Dhe për të treguar vendosmërinë time. Dhe ti, Elsort, tregoja asaj që vendosmëria jote është më e fortë se ajo. Por prap, ata janë shumë në numër. Unë kam për të ndihmuar. Të gjithë në fakt zgjodhen kundërshtarët e tyre, gjithsesi. Ti thjesht fokuso tek priftëresha, ne do të merremi me pjesën tjetër. Ti doje ndihmë, pra do ta bëj çefin kësaj radhe. Por mos më bëj të penduam, duke u sjellur si herën e fundit, Elsort. Dhe unë do të ndihmoj. Thjesht mos më shpërqendro. Që të gjithë ju. Që të gjithë ju, shumë faleminderit. Por unë kam për ta mposhtur vetë Ignian. Pra, kështu do të përfundoj. Ignian, ndalo tashmë, ne mund ta mposhtim Eskarin së bashku. Nuk ka vlerë. Nuk ka asnjë mënyrë që ta fitosh këtë betejë. Ti vetëm do të humbësh jetën tënde. Ti je dorëzohu. Jo pra. Ne kemi për ta mposhtur Eskarin së bashku dhe ne do të mbrojmë edhe ty gjithashtu, Ignia. Ti prap nuk e kupton apo jo? Ti nuk mund ta mposhtësh Eskarin. Në fakt po, sepse ne mundemi, Ignia, dhe nëse bëhemi të gjithë kundër ti së bashku, ne mund të fitojmë. Çfarë humbje e kotë kohe, nëse ti nuk do ta kuptosh, mendoj se do të më duhet të ta tregoj vetë. Ignia! Duhet të ma premtosh, që nëse unë fitoj të do të kthesh me shokët e tu, Elsor. Në regull! Tani! Elisis! El... Sort! Motër! Unë do të bëj gjithçka që mundem që të shpëtoj njerëzit më të rëndësishëm për mua. Edhe pse është të dhimbshme dhe si vetmi, është më mirë se sa të humbasësh njerëzit që i kam të çmuar. Pra ti do të më ndihmosh mua, apo jo? Faleminderit shumë, Ignia. Hë? Çfarë?
Falteje, ne kemi shpëtuar fshatarët. Prif të resha e djelit dhe të hënës janë shumë të sigurta. Unë nuk e di se çfarë njerëzit e tjerë ndjejnë, por unë jam i sigurt që të mendoj ty si një shoqe. Nëse nuk do të më besosh mua, unë do t'a vërtetoj. Unë kam për të shpëtuar ty disi Ignia, dhe ne do t'a mundim Eskarin së bashku. Më në fund grupi kërkimor po ndeshet për ball Eskarit, por nëse ne nuk bëjmë diçka do të jemi në rrezik. Ne duhet të bëjmë një lëvizje më të fortë. El Sord sulmi kundër demonëve. Përballja finale. Na ndiqni së shpejti në episodin e radhës. Kjo është një betejë që varet vetëm nga duart tona. Duhet të bëjmë kujdes për çdo hap që bëjmë kundër Eskarit. Ajo fuqi, duket e dobishme. Gloria! Darkmoon! Nëse ndalon së rezistuari dhe bashkëpunojmë, unë nuk do t'a shkatroj fshatit. Oferta ime është edhe për këto priftereshë gjithashtu. Eja, më ndiq mua, nëse do që të mbrosh jetët e tyre të padobishme! Ignia. Është e vërtet, unë nuk mund të ofroj më sakrifica. Kedah, pogi hara tagu.
patetike, shiko se sa po është kërën sundimtari e rësirës. Krimi në dyrë, si ku gjallë të talësh me mua! A nuk duket sikur ti po arrin të shkosh deri diku me atë sulm shumë patetik? Fuqia jote është e ulur me 69% me sa duket. Unë nuk kam nevojë për fuqi, sepse unë kam finesë teknologjike. Është ai djaloshi atje që mbështetet në fuqinë e plot. Ai mund të rrezohet në çdo moment tani. El Sord, unë do të bëj të pamundurën që ta kthej vëllain tim në normalitet. Se ti nuk do që të tërhiqesh? Ne kemi premtuar që nëse unë fitoj do të luftoj me Eskarin së bashku. Ti akoma po flet për këtë gjë? A vërtet mendon se do ta mposhti me Eskarin? Nuk do të jem vetëm unë, por të gjithë të tjerë do të jenë me mua. Askush nuk mund të fitoj kundër Eskarit. Shikoj pak shokët e tu. Ata do të munden shumë shpejt. Se duhet t'i qosht të gjithë drejt vdekjes. Jo, ne kemi për të fituar dhe nuk do t'lëm ty mbrapa, Ignea, dhe kjo shumë e sigurt. Unë u lova me ty. A mos harrove se çfarë ndodhi me motrën tënde? Ti nuk mund të fitosh. Motra ime do t'jetë mirë dhe ajo do të kthehet një ditë. Nuk dua që të sakrifikohet askush. Pra unë do të ndaloj ty me gjithçka që kam. Ha! El Sord, a je mirë? Aisha! Na falni, jemi me vënes. Jo, je fix në kohën e duhur. Jeni me vënes. Dhe unë mendova se do kisha ardhur më herët. Po, më falni. Unë kam për të luftuar me ty. Chang! Ara, unë e kuptoj shumë mirë dhimbjen që i duke kaluar ti aktualisht. Por ti tashmë nuk je më vetëm, kështu që ne do ta bëjmë këtë së bashku. Po. Ignja, mos e bërë ti kaosin të Lanoxi? Si mundet ta bëje këtë? Aisha, ma lërë mua Ignja në dorë. Qfar? Mos ke luaj të gjë menç, El Sord? Si mund të mekesh me të pas gjitha saj që bëri? Jam shumë i sigur që unë mundem ta kthej atë. Më beso mua, Aisha, vetëm këtë herë. Ja ku vazhdoj për sëri me këtë... Oh... Mirë, do të besoj. Por, nëse të shikoj ty të nëndohesh, unë nuk do të gje ulur dhe vetëm të shikoj. Faleminderit shumë, Aisha, tani shkon ndihmo të tjerët. Ignja, ne po luftojmë për të njëjtën arsye, kështu që le të vendosim se cila metoda është më e mira për këtë. Atëherë, unë do të tregoj ty që je gabim. Ne do të aprofundojmë këtë tani. Por si? Ignja, ti nuk je vetëm tashmë. Se? Ignja, le të luftojmë tashmë, së bashku! Nëse ti nuk do t'ishe këtu më përpara, është shumë vonë që të kthehemi pas! Nuk është shumë vonë, unë do t'a vërtetoj këtë! Jo, ndalo! Unë do t'i kthej të gjitha gjërat, ashtu si qishin! Ndalo! Të lutem,
Ndalo! Unë nuk të kisha parë këtu më parë. Hej, hej! Ignia, të lutem, na trego se ku priftëresha u rëmbye. Sigurisht! Unë... E, po e vërteta është ti the, do të bëje gjithçka që të shpëtoj njerëzit që janë më të rëndësishëm për ty. E, po ti the, që doje ndim. Unë... Unë do të ndihmoj ty, sepse ne jemi shok. Ta hodha kësaj radhe, apo jo? Le të luftojmë së bashku, Ignia. El Sword! Priftëresh, çfarë jemi duke pritur akoma? Jepi fund atij djaloshit. Unë... nuk mundem. Oh, e dija që nuk mundet të besonim ty. Ti nuk je më e dobishme, shtoko! Haa! Unë nuk mendoj kështu. Haa! Është e pamundur. Si mundet ta bëje? Hë? Si mundet ta bëje? Ne nuk mund të të lejojmë që të largosh kaq lehtë. Sidomos që nga sjellja jote e keqe gjithashtu. Mjesh Prieskar! Ignia! Në regull, unë humba. Ti vërtet je shumë kokëfort. Unë të thashtu, së bashku ne mund të bëjmë gjithçka. Eja! Në regull, unë të besoj. Është atje! Ju budalenjë! Ke guxim të më sfidosh mua? Unë nuk do të tregoj mëshirë. Ti do të vdesësh këtu.
Kjo në fakt është një forcë e errët. Bëni kujdes. Është fuqia ime përfundimtare e vërtet. Kë? Elsword! Më duke si një fëmi duke vrapuar kështu. Që e ka ende këtë lloj fuqie? Ai duket se ka diçka tjetër në mend. Ju nuk mateni dot me mua. Ju jeni të gjithë një grup spurdiakësh. Çfarë duhet të bëjmë? Ai është shumë i fortë. Duhet të bëjmë diçka. Prit pak, çfarë the ti? Ju tha që këtë herë unë do të veproj ndryshe. A jemi rara? Po, jam mirë, por nuk e di nëse mund ta kthej vëllain në normalitet në këtë mënyrë. Ne mund ta mendojmë këtë, pasi ta mposhtim së bashku Renin. Nuk dua që ta vrasim, por duhet që ta ndalojmë disi atë. Ditën që u takuam, unë isha i vepruar nga hakmarrja. Më vjen keq që ju pengova, por unë në fakt dua vetëm që vëllai im të kthehet në normalitet. Por në fakt fjalet e tua më bën që të kuptoj diçka. Nëse mund ta kthejmë Renin në normalitet, atëherë edhe babai mund ta ketë një shans. Hë? Dhe tashmë ky është momenti i duhur për ta vërtetuar këtë, Ara. Ha, nuk funksionon kjo. Që pse po lodhesh kot? Ke dëshirë që të vdesësh? Kë, më vjen shumë keq. Ara. A? Vëlla? A? Ha,
i trup është më i dobishëm se sa e mendoje. Atëherë, vëllaçko, unë në fakt nuk jam as pak vëlla yt. A jeni që të gjithë gati? Ky është shansi ynë i fundit. Kjo është një marrëzi, por e vetme metodë na mbeti kjo. Ah, po ti ç'te ka qi bindur këta pritur? E, po le të themi që jam një bashkpunues. Po, e drejt. Le të shkojmë. Mendojnë se funksionoi? As pak të vizi e keqe. Në asë një mënyrë. Ani është të marrë që jeni, po të mendosh i gjunizua para meje, jam tërguaj me shishëm e ty djalosh. Shporu nga këtu! Kush e ti një herë që ta quash vllajin tim budala? Më lejo të them vetëm një gjë. Ne do të falosim! Çfarë surprizë e bukur dhe e papritur! Motor! Më falni për vonesën. Elistis! Dëgjoni me kujdes tani. Eskar mbrojt nga bekimi i tokës duke përdorur priftëresh artea. Për të mposhtur Eskarin, së pari duhet shpëtojnë priftëreshën. Nëse nuk e bëjmë këtë, të gjitha sulmet tona do t'jenë të padobishme. Pra është bekimi i tokës. Nuk e prisja fare këtë. Por i gjithë problemi është, si do të arrim ne deri atje? Nuk besoj se ai do të qëndroj duke e parë atë. Kam për të shkuar unë. A? Edi? Kohë të fundit e bërë shumë i bindur. Do të thuash i distancuar, por gjithsesi, ndryshe nga ti, kjo distancë nuk do të thot asë edhe një gjë për mua. Por me gjitha të për kujtes, Eskar mund të sulmoj. Deri sa Edi të shpëtoj priftëreshën, ne do të shpërqëndrojmë DC Eskarin. Në regull, Edi, kujdesu për priftëreshën. Vetëm siguroni që të mos futeni në telashe. Pra, le t'i japim fund kësaj. Jo, akoma jo. Unë të thash që të qëndrosh, akoma, jo ara nuk do të lë të lëndosh. Sa e rënd që është... Vëlla! Mos u afro, më shumë! Vëlla... Le të filloj loja e vërtet. Unë tregova shumë i pakujdesjon. Ha!
Elsord, andihet mirë? Se Edi po vënohet kaq shumë. Të gjë po shkon në disfavor. Po mirë të kisha shkuar unë në vend atij sepse kështu nuk po ja dalim. Po duhet ta pranojmë faktin që është një punë e vështirë për një njerëz të vetëm. Të presim. Jam i sigurt që Edi do t'ja dalë mban. A? Hë? Në fund të fundit, Edi është miku ynë. Hë? Edi! Vetëm një hap larg e kam nga këtu dreshin. Objektivi u vendos. Sëri u shfaqeti, unë nuk isha nevoj për ndonjë ndim. Nuk ka ku për të humë bërëti, për zhvendos vullën. Nuk ka nevoj të më bësh moral. Dhe tani le ta bëjmë këtë. Ja ku përfundoj. Qfar? Bekimi i tokës është zhvendosur. A pati sukses Edi? Edi e bëri më mirë se çë prisja. Në rregull. Koha për hakmarrje. Grupi kërkimor i Elit më në fund shpëton pritëreshën e tokës nga Eskar. Çfarë duhet të bëjmë tani? Unë do ta shpërqendroj. Kur ta bëj do të ndërmarrë një sum të plotë. Rituali për të ringjallur zotin demon është pothuajse i përfunduar. Askush nuk mund të na lojë këtë tani. Herën tjetër në Elsor sulmi kundër demonëve, episodi 12, një fillim i ri. Filloni tani. Vërtet shumë i zemruar. Sigurisht që është i zemruar, sepse ne vodhëm burimin e fuqisë të ti të pakufizuar. Malkuar qofshit. Ky është shansi ynë i fundit për të mposhtur Eskarin. Jump, jump, jump.
Tani, le të shkojmë! Po funksionon! Mendo se mund të fitosh në këtë mënyrë! Koha e lojës mbaroj! Bëni kujdes! Oh, no! A je mirë, nëse nuk kujdesemi për veten, ai na shfaros komplet nga këtu. Dhe çfarë do të bëjmë tani? Ne thjesht do të fitojmë. Unë do ta shpërqendroj atë. Kur ta bëj, do të ndërmarrë një sulm të plot. Ti thjesht bëj kujdes. Atëherë në rregull. E kuptova. Mirë, të gjithë. Le të shkojmë. Ha! Ha! Ti vlec nuk e ndon njërë dorti. Kjo përfundon tani. Oh, me të vërtet! Bëje tani! Çfarë është duke ndodhur? Këtu do të vdesni të gjithë! Lovis! Sord! Në rregull, e kuptova! El Sord! Dreqi! Gjës fundit! Malkuar qofshi! Motor! El Sord! Edi, faktikisht që të dy ju sillni shumë të lashe. Për pak unë dam për sëri. Nuk do të lë më kur të shkosh vetë, motor! Bota një qfarë! Vëlla, mos e bëj! Askush nuk mund të ndaloj këtë. Por, vëlla! Sa po zoti madhërishëm demon të shkatëroj gjithçka, nuk do të mbetet më asgjë në këtë rrugë. Vëlla, pse? Çfarë po ndodh? Ai është zoti madhërisht demon. Ai është duke u ringjallur. Çfarë? Po nisa po e poshtë me skarin. Kjo është e gjitha për fajin e vëllait tim. A mund të ketë ndonjë mundësi që ta ndalojmë këtë ne? Artea, a keni mundësi që ta mbyllni portën? Unë nuk kam fuqi të mjaftueshme për të ndaluar zotin e madhërisht demon, kështu që nuk mundem. Ai është demoni? Kjo fuqi... Fuqia jonë e kombinuar nuk është e mjaftueshme për ta mposhtur atë. Nuk mund të qëndrojmë këtu duke mos bërë asgjë. Bëni kujdes! Motor...
Ha? Po ndodhe mun? Mos ki frik. Qfar? Si që zhjolla unë para jush, edhe ju jeni zgjedhur nga zonja El. Dashmë unë do të jap për të ardhmën e Elrios, unë do të jap fuqinë time. Vive sërish për në port. Si ka mundësi? Çfarë mund të jetë mjaftueshme e fortë për të mbështur zotin e madhërisëm demon? Ë? Ajo fuqi. Ha. Motor! Po çfarë ndodhi kështu? Sido që të ishte, rituali u ndalua. E sort, çfarë po bën këtu? Të gjithë po të presim, le të shkojmë. Pasi mundëm Eskarin dhe ne ndaluam ritualin e ringjalljes, ne tashmë u rikthyem në Lanox. Motrës u rikthyeve të dijes, por ajo nuk mbante mend asgjë çfarë kishte ndodhur. Të gjithë ishin të zënë duke u përpjekur që të mblidhin gjithçka. Edeli thirri të 6 priftëreshat në fshat për profecinë. Dhe tani ne po qëndrojmë përballë një linje fillestare gjithashtu. Them që shkoa për të dhënë lam të mirën. Faleminderit për gjithçka, Ignia. Kujdesu për veten. Lutja e parë është Era. Lutja e dytë është Qani. Lutja e tretë është Rëra. Lutja e katërt është Kënga. Lutja e pestë është Muzgu. Lutja e fundit është Premtimi. Emri i Arsimit të Largët. Është rrugë vetme që të çon në nesër. Sord, a do të kthehesh sërish? Sigurisht, unë do të kthehem bashkë me zonjën Eli. El Sord. Rruga jote u drejtov nga drita El. Sa, budale, ju ende nuk keni parë asgjë, grupi kërkimor.